Tashmë jemi në sezonin e gripit, por nuk mungojnë as viruset e tjera në qarkullim. Fëmijët janë grup mosha më e prekur në këtë periudhë. Vetëm në urgjencën pediatrike në QSUT paraqiten mbi 300 të vegjël në ditë. Fluks të shtuar pacientësh ka edhe në qendrat shëndetësore. Një veçantë që ka qenë nga vitet e tjera është sepse akoma kemi prezent ato diaret ose gastroenteritet. Më thënë diaret dhe të vjellat i kemi prezent në fëmijë, të cilët janë shpesh herë na duhet që ti nga vështirësit ose nga klinika e rënduar, ku një fëmijë ka vjellë mbi 4-5 herë në ditë ose ka diare mbi 4 herë në ditë dhe nuk ushqehet ose prindit nuk kanë mundësi ta ushqejnë, atëherë detyrohemi ta hospitalizojmë. Për të shmangur radhët e gjata dhe pritjet sidomos në orët e natës në pediatri, 4 qendra shëndetësore në Tiranë tashmë funksionojnë edhe si urgjenca për fëmijët. Në këtë periudhë të dimrit ku gripi po dominon mjekët nuk përjashtohen praninë e virusit respirator, sincial i cili në ndryshim nga viruset e tjera zgjat më shumë. Ka një klinikë që shkon gati 2 javë në ndryshim nga viruset e tjera. Prek rrugët e sipërme respiratore dhe nëse nuk mjekohet, po jep interesim të rrugëve të poshtme respiratore. E kemi shumë të vështirë ta diferencojmë. Kemi të vështirë të diferencojmë një virus zakonshëm nga një RSV dhe nga një COVID-19. Se kanë pothuajse që të gjitha të njëjtat shenja. Fillojnë me një temperaturë të lartë që shkojnë 39-40 për 3-4 ditë dhe e vështirë ose pothuajse e pamundur për të kontrolluar në banesë. Qendra shëndetësore numër 6 në kombinat, 7 në Laprak, 8 tek Sheshi Wilson dhe 10 pranë zonës së Xhakut do të presin urgjencat pediatrike gjatë gjithë javës.